me gocët sonte dhe do ikim të bëhemi gati bashk. Tash pse jo të bëjmë diçka pak më ndryshe dhe të bëjmë make-upin dhe flokët te Diana. Diana ka ndryshuar location dhe jemi te Hair Studio Mario këtu te Lakeview Residence. Ja ku kemi edhe Dianën. Hello. Shumë kohë pa u pa. Flokët i kemi rregullu pak tani me onde, po pastaj i rregullojmë prap, por që do bëjmë një make-up blu të fuqishëm, shumë të bukur. Të dyja bashkë thotë? Kjo është paleta ngjyrave që do përdorim. Nuk e di, nuk e di domethënë. Që këtu duket perl. Diana ka duart aq shumë delikate që po më zën gjumi. Po bëjmë buzët. Dhe kjo është looku final. Nuk e di ishit gati apo jo, por që a dukem mos dukem si kukull, a? Vendosëm me majt flokët të lëshuar dhe me bë thjesht disa onde të thjeshta se make-upi make-upi është roli kryesor me pak fjalë. Normal që Diana, Diana i ka duart e artë dhe me ka qa, me ka qa. Edhe 2 sekonda tjera pra për këtë bukuri. Yw.